Të gjithë në living. Të gjithë në living. Të gjithë në living. Hajde tash që pegojnë aty. Pse s'flet? Dësh, dësh. Dësh, dësh. Jemi, o, jemi. Banor, Vëllai i Madh ju jep mundësinë të njiheni më shumë me njëri-tjetrin nëpërmjet pyetjeve rastësore që do të përzgjidhni në vazo. Sipas krahut orar, banori përzgjedh një pyetje dhe përgjigjet. Më pas vazhdon i dyti e me radhë e me radhë e me radhë. Nuk mund t'i ndroni pyetjet që përzgjidhni. Nuk mund t'i atë që kap atë do përgjigjesh. Respektoni kohën e njëri-tjetrit dhe të ulur në living nisni menjëherë rrëfimet. Që do me thënë, respektoni kohën dhe rrëfimet kam përshtypjen që duhet të mos e mbyllim me një tek fjali. Jo, mos më ndërhyni tjetrit është. Respektoni kohën. Pra pritet tjetrin. Po mirë. Dhe nisni menjëherë rrëfimet. Rrëfim supozohet Si, si, minutë, një minutë. Jo, më jo, i kam një ditë aty pa. Pyetjet i kam unë. Një apo jo?